Pra, Se në këtë rast ti po këshir mu ka për një fjalë që nuk të ka thonë ty. Po s'po fare, po Grupi i dështuar dhe grupi. Po si mund të më thush mu dështuar? Jo, jo. Po s'kam thonë Dolce e dështuar. Grupi po, i dështuar. Po jam edhe unë grup, po më fut edhe mua. O, interesant se para dy ditëve dojke Dolce, thojke, jo pse po kapesh për fjalë. E çka je tu ba ti qëtash? Për fjalë. Po, pa thash Dolce e dështuar? Po s'ma thu dot Dolce po dështuar radhë parë. Po dhe nuk e them se të respektoj, thash grupi i dështuar. Po ti e Dolce o grup. Respekton se ju që se menon. Po Dolce o grup, ti edhe Dolce pesha. A na i na mësu ti më na shaj. A mo Dolce që na me shaj. Grupi i dështuar, grupi po? i dështuar. E kush on grup, krejt në tre vetë. Tash e ke marrë ti Dolce nuk e po do me siguru ta me Dolce në çaki. Unë s'kam nevojë me siguru kërkonin, jam finale, oj zemër. Unë jam Unë jam finale, s'kam me siguru kërkonin. Po realiteti mbet realitet. Ky tha grupi i dështuar, në të thotë pse grupi i dështuar, sepse jeni një grup që realisht nuk ka arrit me qenë një grup i suksesshëm. Kjo është mendimi jem.